Zotri Beja, ka të drejtën për të regjistruar ose sekretari për gjithë shumë? Po duet, do duhet një vendimi gjukatas, por në datën një mars nuk do ketë më ko, sepse një mars e shumë afer me gjashtë marsin. 6 marsi është afati final për dorëzimin e ose për, për regjistrimin e partive për zgjedet e 14 majtë. Pra, kryot një, një problematik dhe sot që flasim i kemi të gjitha letrat në dorë. Kemi mundësin që në zgjedet e 14 majtë partia demokratike të regjistrohet me uh, Lurzim Bashan dhe Nkelej Dhali Beajnë si përfajsu e së të thaj, kemi mundësin që të registrojët me Sali Berishën si kryetar të saj, dhe kemi mundësin që partia demokratike mos të registrojët fare në zgjeve dhe të dyja palët do duhet me ndojnë më pas uh, opcione alternative se si do të futën në zgjeve dhe se si do t'i registrojnë kandidatet e tyre. Zoti Berisha, për këtë pjesë mund t'jetë pak sa më i avantajuar pasi e ka provuar njëherë në 6 marsin e 2 me koalicionin e uh, Zodit Meta dhe në gjdo rrethanet uh, uh, të mundshme do tjetë në koalicion me zotin uh, Meta, edhe nëse gjukata e a jep, ose nëse nuk e jep uh, logon e partis, ndërsa për zotin Ali Bej dhe zotin, ose le themi gjithë deputetet më bështetës uh, dhe pjesë të grupimit të ti, do të mbetet për të parë uh, se si mund të registrojnë nëse ndodhë një nga këto skenarit të cilët unë shpjegova.